Familjar, miq, nxënëse, qytetar të shumtë, jo vetëm nga komuna e Deçanit, por edhe më gjëri dhan lamtumirën e fundit dy nxënësve të cilët u vranë në Gllogjan. Kryeministri Albin Kurti tha se do të bëhet gjithçka që është e mundur që sa më parë të kapet autori vrasjes në Gllogjan. Askush nuk e ka imagjinuar që për festën e 28 nëntorit, për ditën e flamurit, do të vinë përzije këtu në Gllogjan. Kemi pikëllim e mallëngjim, por kemi edhe zemrim e indignat për këtë vrasje të trefisht, për këtë akt kriminal e mizor. Policia e Kosovës na ka siguruar që po bëjnë gjithçka që është e mundur që sa më parë ta kapin vrasësin ose vrasësit dhe ta mundësojnë drejtsin dhe ndëshkimin për ta. Kryetari i komunës Deçanit, Bashkim Ramosaj, bëri apel tek të gjithë që të bashkëpunojnë me institucionet në mënyrë që autori i krimit të dalë para drejtësisë. Po uroj që kur më nën pjestar të poplit tonë, mos të ketë kësi rastësh e mos të përsëritë ma. Po asko në botë, mos dëgjofshë për kësi rastësh, ka shma kable, kur fëmit i pret të shpia, që po këthejnë për shkolle dhe me të këthy në arkivole, kjo është te për rëndë. Në lamtumiren e fundit, ndaj shokve të shkollës, Genta Mustafaj dhe Ledjan Hamzaj, ishin prejkë se fjalet e shoqërisë të tyre. Pse Genta nëzitove atë shumat në atë hyë në autobus? A e thire mamin Genta gje e darkën e treje si që bëhe gjithë natë. Ledjan a i tregove Genta qëfar dhe dëshiroje për dark, apo e di edhe ti? O zot, qëfar emri ka kjo vdekje? O zot, qëfar arsye ka kjo trishtim? O zot, për qëfar në andave ne? Ledjan Gent, se pa ku të nga tregoje si ta përbalojmë dhëmbjen, ku ju sjeni. Të premte në orët e mbrëmjes nga të shtënat me armë zjarri drejt një autobusi që po u thonte nga Gjakova në Deçan, mbetën të vrarë në dy nxënës dhe shoferi autobusit.